Hanefit rahmetullahi alehim janë më të ashpër këtë mesela, sa ban me marë pare për me mësu njerëzit fej. Jo edhine Ebu Hanife rahimullah ka qenë nga imamët më i dallumi me tregti dhe thu që ka qenë nga katër imamët më i pasuri. Sa që Ebu Hanife rahimullah gjithë diturinë e vetë dhe ilmin që ka shpërndar shumitës së botës e ka bo fise bilja. Dhe ndoshta kjo është bereqete sepse me dhebi Hanefi praktikot në një tretën të botës. Në shumicën e vendeve të botës praktikot me dhebi Hanefi. O dhe zërë, ndoshta edhe kjo është shkaku dhe sebepi sepse njerëzit më shumë ti kanë pasu me dhebin Hanefi. Edhe pse me dhebi Hanbeli ka ardhë më vonë, edhe kushtet për të shpëndon me dhebi Hanefin, Hanbelin në botë kanë qenë më të lejta dhe më të volishme, me gjithat me dhebi që më shumë të shpëndon në botë dherin ditën e sotët, mbetet me dhebi Hanefi. Mbetet me dhebi Hanefi, rahmetullahi alej. Dhe Allahu alem, si që kam përmendë djetarët, shkaku dhe sebepi, ka qenë natë se Ebu Hanife rahimallah, ka qenë djetarët cili ka punu me tregti dhe nuk ka marë pak për mësimet që a ka dhonë njerëzve. Dini fort mirë rastin që Ebu Hanife rahimallah, bilen zënzve të vetë ju ka dhonë roga që nonat e veta ti lonë për me ardhë me mësu të Ebu Hanife. Si që është rastin imam Ebu Jusufit dhe Zuferit, Muhammedit, që janë djetarët dhe tëtë që janë kanarë mas Ebu Hanifës në zënzit e ti, thu që atinve ju ka dhonë paga vetëm me ndetë me mësu dinin për të mësu njerëzve feje. Ju ka thonë familjarëve vetë, mos i qeni në punë këto thmi, mileni të unë të mësoj, e nga pasurija e vetë që ka fitu nga tregtia me mëndafsh, i ka ndihmu ata, më habit sot kur në dëgjëj, më habit sot kur në dëgjëj njerës analfabet, njerës analfabet, apo njerës që i ka lexu një dy qitape, me ndërë se janë o gjallarë, kur përmendin me dhebin Hanefi, thot Hanefit, Ebu Hanifja mendon kështo, ama mendimi e mosh ndryshe. Ama mendimi e mosh ndryshe. Edhe bus ndoshta edhe kesh, edhe talët, edhe e thot ndoshta edhe në formë nënçmuese dhe të thot mënyrë që nuk i ka hije një njeri të thjeshtë, të mos flasmi një njeri që mendon se din diçka dhe pretendon se është hoqë, kjo edukat, kjo sjede nuk i përket muslimonit. Na kur flasme për to ulema, për to djetarë të mdhej, ndoshta na kohije me thonën, ka thonë Ebu Hanife rahimullah, kështu, e kanë thonë dhe djetarë tjerë, kështu, e mu ma shumë ka fletë zemrat të mendimi i qëtën dhe djetarë. Kjo ndoshta e hanë dyqysh, me thonën, ndoshta kalon dyqysh, ama me thonën, bishti jonë, që alo krefjarën e kundrinën arabisht nuk e dim si duhet. E banifja mendimin e ka kështu, e one, filoni, ke kushum kana, e kam mendimi kështu dhe mendimi e më është maj sakt, nuk i ka ije. Nuk i ka ije një njeri që ka vnu kapel dhe ka puq në krynë e vetë, me thonë kësi lafë. Vallaj nuk është tërbije, nuk është edukatë. Sepse kjo sjedhje është në nëqmuse në dhe ulemave, në dhe djetarve. Me qëllim për përmendi këtë meselë se një pjesë djetarve kategorikisht Allahu na falët një vëzallarve. Kategorikisht e kanë ndalu që hoxha me marë pak për punën që e banë. Ka thonë hitë si lejotë. Që ishë fejnë e Zotit e jam pësën njerëzve me marë pare për pare. Ka thonë hitë zbanë me marë e pare. Dutë me punu fisibilillah. E kur të kese këtë lirë në denë të punon në diqka. Ka djetarë ulematë mdhej edhe një pjesë për i tyre ka qenë vete Ebu Hanife rahimullah që dhe të ka praktiku këtë. Jo vetëm që e ka folë, e ka praktiku këtë vlazni. E ka praktiku këtë që kur s'ka marë një dinar për të mësu njerëzve fejnë e Zotit. Bile ka dhonë pare për të mësu njerëzve fejnë. Nga pasuria vetë private, individuale. Jo nga pasuria që i ka mlidhë prej gjematit, zeqate, sadako. Jo vlazni, prej pareve të veta që i ka fitu me dur të veta, i ka pagu në dzënësit e vetë, të cilët në dzënës kënë sebep që në shumicin e botës më shpërndo me dhebi Hanefi. Rahmetullah alej, e Allah në eve në falët. E poj përmendi këtë që të kemi i kujdesë, kur përmend me emrin e ndonjë djetarit të madh, a kja e Ebu Hanife rahimallah, a kja e Imam Maliku rahimallah, a kja e Imam Shafiu rahimallah, apo kja e Imam Ahmed ibn Hanbeli rahimallah, nuk na ka hije që na me thonë, mendimi këtyre është kështo, e mendimi jem, ki ku shumë kanë ashtash, thotë kështo e kështo. Kjo nuk është terbije, nuk është edukatë. Vallaj, kjo është me nënçmu vete, me nënçmu ilmen, me nënçmu edhe ato ulema. Kush janë ata e kush jemi na?
Kush janë ata e kush jemi në vlazni? Mua më habit, valla edhe më mërzit shumë fakti, kur më dëgjoj dikan duke thonë, mendimi e banifës është kështo, e jemi është kështo, më vjen mare, valla. Sinqerisht më vjen mare për i vetës, dhe më vjen mare me kanë jam duke ndejtë. Me qëfar guximi, merë hapin dhe fjarën që me thonë mendimi jem është kështo. Që me shtinë rengenin e o gjallarve dhe o gjallëkin, dështë ta del pala si duhet. Wallahu alem, dështë ta del pala si duhet. E merë guximin me thonë këtë lafë. Të kemi kujdes o vëzër, kër i përmend me djetarë, të kemi kujdes se vëllahi, vëllahi, thumë me vëllahi, sebeb kryesor. Pas Allahot a zëvëgjel, që na sot ta kemi fejnë kaq të lejtë, kaq të sqarume. Shqoni e ka thonë një ajet kuranor, Allahu Azza wa Jalla e ka zbrit dhe shpall një ajet kuranor, vinë djetarë të mdhej, fije për fije ta kanë sqaru që sot ti me kuptu këtë ajet kuranor më lartë. Shqoni qëfar dispozita dhe qëfar mesele kanë dzirë, nga një fjale Allahu Azza wa Jalla. Ama mos haroni se këta djetarë kanë shkri rinien, kanë shkri pasurin, kanë shkri shëndetin, kanë dhonë gjithë sen që kanë për të asëru njerëzve këtë fej. E më ardhë dikush pse u do hoqë që dy meseli nuk i ka si duhet, e të fletë dhe të nënshmanë hoxalare, djetare, ulema, që na vallahi me paskonë në vaktin atinve s'na kishelon asë qaj me shërbin me gjdiset atinve. Të kish mikon nësot me këto mend, me këtë ditorin në mezhliset e banifës, rahimullah, e imam Malikut, imam Shafiut dhe imam Ahmed ibn Hanbelit, zotë në këshinon asë mazdere me ndejtë. Po flasë për o gjallarë, në po flasë për gjëmate, për gjëmate zven rëndë, me këtë sjedhe, me këtë tërbije, me këtë edukatë, së në këshinon asë mazdere me ndejtë. Kush e imina, kush janë kona ta? Kush e imina, kush janë kona ta? Kemi frigën e Zotit, kemi frigën e Zotit, por edhe kur të mendojmë dhe një mendim, se ndoshta mendimi ndryshë është më i sakt, duhet me shumë edep, me shumë kultur, me shumë tërbije, me thonë, vallahi, une që kam dëgju shumë ulema tjerë, kam thonë kështu, e qëtu në ka flet zemra pak ma shumë, nuk e di, apet nuk e di. Me shumë marë, dush me thonë, apet nuk e di. Apet nuk e di, e jo me thonë, ka thonë e banifja kështo, e unë e thamë kështo, e mendimi e më është matama, mendimi i këti të kanë ka matama. Mendimi i këti, që alo krye fjarën e kundrinë, në fajlinë edhe me fulin, arabisht për e thamë që ta marë e vesh nuk e dinë si duhet, merë guzimin me thonë, mendimi e më është maj sakt, ko shjeti e këta? Ko shjeti? Me qëfar kulturë, me qëfar guzimi e thotë këtë fjarë?